I ka mbijetuar ndërhyrjeve të njeriut. As në kohën e komunizmit nuk është tharë kjo kënet, thjesht sepse burimet e saj nuk shteronin. Është bërë bonifikimi sepse dolin në dritë vetëm burimet e mdhaja. Por gjithkohës ka qenë misterë, sepse këtu nuk dinin që kishin brënda, do më thonë si buronin, nga i vinde uj, nga kjo. Ma dje, 15 apo diçka vite më parë, këtu dëgjoj dhe një ullurim në fakt interesante natën, në darket, një ullurim e madhe. Mendoj se i kësharu një balen dhe po ngërte. Sot këneta e zez mbetet ende e papërshkueshme, por bashkia Roskovecit synon të ndryshoj këtë situat. Këto kanale ujore janë pjesë e asaj që banorët e Roskovecit e quajnë këneta e zez. Emrin e ka marë prej burimeve ujore që kanë gjyrë të erët, por edhe prej misterit që ka shoqëruar për gjatë shekujve. Sipas drejtorit të turizmit dhe kulturës, Thoma Goga, zona mund të shëndërohet në një destinacion turistik. Këtë aset, cilën ne kemi dhurat nga natyra, ta vëm në shfrytëzim të një turizmi rajonal, kulturor, ambiental. Por duke plotësuar disa standarde cilat janë të domosdoshme për të krijuar një ambient të kulturuar për vizitorët të huaj dhe vendos. Këneta shtrihet në një sipërfaqe prej 10 hektarësh. Është një ekosistem unik brenda zonës së Roskovecit që ka tërhequr vëmendjen e biologëve dhe studiuesve. Këtu ka gjallësa interesante, siç kanë të gjitha lagunat e tjera. Këtu rritet një bimë endemike shumë e vogël, interesante dhe kjo, është tremujore. Sipas disa bisedave që kam bërë me profesor të shkencave të natyrës, rezulton që kjo bimë është e rrallë në botë. Natyra egër e kënetës ka çuar në gojë dhëna e legjenda, por fermerët e shohin me sy më praktik. Ata duan ujin e saj për vaditje. Po, i ka shërbyer se merre ujin nga poshtë, hidhin lart në kolektor dhe vjen ujë për vaditje. Për vaditje për zonë. Tokat janë, po tati më do ujë nuk ka. Po të vinë punë kjo, ndryshon shumë gjëra. Uji kënetës nisi të shfrytëzohej për mbushjen e liçenit të Kurianit. Nga rezervuari dërgojnë tokat bujqësore për vaditje. Tani bashkia Roskovecit po studion një ndërhyrje për ta bërë këtë kënet të vizitueshme duke e promovuar si resurs të rrallë natyror.